Pasojat e tërmetit të 26 nëntorit 2019 duket se vazhdojnë të buajnë akoma banorët të cilët nuk kanë marrë asnjë zgjidhje për dëmtimet që kanë pësuar banesat e tyre. Të Tiranë dhe banorët e një pallati në Shkozet me shkallë dëmtimi DS4. Ata kanë shprehur shqetësimin e tyre në lidhje me zvarritjen e punimeve të pallatit, duke thënë se fondi për rikonstruksionin e tij është miratuar, por akoma vazhdojnë të presin për ecurinë e këtij procesi. Kjo është DS4 dhe kanë ndjerë si konkluzion, nuk e di me projekte me kështu që do hiqen vetëm muret, kurse kolonat janë të afta për të mbajtur këtë banesë në kamë. Si specialistët nuk mund të flasë dot, por të hysh brënda është lemeri. Është miratuar fondi dhe të ashti pritet nga kryetaria e bashkisë për hedhje në tender, por shumë për sëri për vanon, vajti 2 vjetë plot. Kemi mua që jemi drejtuar e bashkisë, thonë që ka ardhur fondi, jemi në pritje, po se qarë të bëhet? Po presim në prapë, zdim se qa dëbojnë. Si pas tyre, palati është këtyrë në një shqetsim nga vildjet apo mundësia e rëzimit të inerteve të ndryshme mbi kalimtarët e banorët për eth. Këtë palati është këtyrë në rezik, se rrëze për qarë kynin, vjedhin, bëjnë, brënda dhe në i tullë në i gjë mund të i bjerë tjetë në kokë dhe lëvizit janë shumë të lira rrëze për qarë palatit. Për të vjedhur është vjedhur, janë vjedhur gjitha gjëra, as gjë s'ka. Është bërë më ke se shka qa. Ata shprehin revoltën e tyre për vonesat e mos fillimit të punimeve, duke thënë se nëse nuk vihet dorë brenda nëntorit, do të marrin masa pasi ky është dimri i dytë që i gjen jashtë banesave të tyre. Kemi protestuar, janë drejtuar. Tashti presim fundin e nëntorit. Këtë thirrje i bëj kryetarit të bashkisë. Në qoftë se në fund të nëntorit ta harroj se mund të falim më, do bllokojmë, do marrim çdo masë. Në qoftë se nuk vihet dorë brenda nëntorit që të filloj puna këtu. Nuk ka pse ecën me kaq histori ta ngadal. Nuk e kuptojmë pse, nuk e kuptojmë. Fondi u miratua, pse? Pse? Në të njëjtin situatë ndodhen edhe shumë banorë të tjerë në qytetin e Durrësit, banesat e të cilëve kanë pësuar dëmtime nga fatkeqësia natyrore e 26 nëntorit të 2019-s.